Profesori dhe njohësi çështje juridike politike Muhamet Kolmenti vlerëson se asnjë shtet tjetër nuk ka të drejtë të ketë objekte shtetërore në shtetin e Kosovës, përveç nëse arrin në një marrëveshje midis palëve. Sipas tij, pas këtij vendimi shteti serb përgatitet për veprime politike kundër Kosovës. Ai thekson se qëllimet e Serbisë janë ndarja e Kosovës ose ripushtimi, dhe se për realizimin e këtyre qëllimeve janë organizuar kriminalet serb në veri e kudo në Kosovë. Po ashtu Kolmenti shpreti bindur se nga këto grupe kriminale priten edhe aksione terroriste. Dy qëllime i ka Serbia, ndarjen e Kosovës ose ripushtimin e shtetit të Kosovës. Për të realizuar këto dy qëllime, janë mirë të organizuar kriminalet serb në veri kudo në Kosovë. Politikisht udhëheqin nga lista serbe, ushtarakisht nga grupet armatosura. Krejt kjo nën kontrollin dhe udhëheqjen e grupit kriminal të Vučić. Këto i pokryen aksione kriminale që kanë për qëllim rrënjën e sovranitetit dhe integritetit të shtetit të Kosovës. Këto po udhëheqin nga këto grupime kriminale serbe. Në grupet organizuara kriminale priten aksione terroriste, ndoshta nga pritet dhe themelimi apo mos themelimi ose aksioni serb në Kosovë, për të shkuar në aksionet e gjyra luftarake me një racizëm të egër serbomall. Grupet armatosura si Brigada e Veriut është në aksion, nga kjo priten vetëm veprime terroriste. Këtë nuk duhet lejuar, Kosova kërkon të jetë përgatitur, deklaroi Muhamet Kolmenti.